Skënderbeu ka nisur përgatitjet për ndeshjen e radhës në kampionat kundër Bylisit, me bindjen se i pret një 90 minutësh mjaft delikat. Trajneri Ivan Gvozdenović vazhdon të ketë mungesa në grup, pasi Anaqi dhe Rashica sapo janë rikthyer nga kombëtarja shpresa, ndërsa Nikaj është i dëmtuar. Trajneri Gvozdenović pranon krizën e skuadrës, por beson se ky moment do kaloj. Ne jemi në krizë, ne jemi shikoi rezultati, sepse rezultati nuk është mirë. Katër java fundit kemi tre humbje, dhe më thonë, mund të temi, jemi pak në kriz, po. Tekniku Bardhe Kuq ka deklaruar gjithashtu se ndaj Bylisit skuadra do të bëjë maksimumin dhe në fund shpreson tek fitoria. Do luem fort, vetëm do bëjmë maksimum në fush, edhe pastaj do shikojmë për rezultati. Nuk dua do bëjmë një presion me shumë për lojtaret, ata e di situata, por edhe një herë, vetëm do bëjmë maksimum në fush, do rrim për qëndrim, me një besimi mad, besimi plot, pastaj do shikojmë si do dalim. Skënderbeu luajti fundjavën e kaluar dy ndeshje miqësore me Pogradecin dhe Malishin, ku është parë gjendja e të gjithë lojtarëve në dispozicion. Përballja Bylis Skënderbeu luhet të dielën ora 14.